Të shkojmë, shkuës të ndërua në një lidhjet të drejt për drejt me njëherë me zëvëndës drejtorin e policisë për Veriun, Veton Elshanin, me të cilin do të diskutojmë për operacionet e fundit që po zhvillohen atje. Zonë Elshani, përshëndetje. Përshëndetje edhe juve nga policia e Kosovës. Falënder për kohën. Ka filluar pra konfiskimi i pronave të Milan Radojçiçit, policia i ka asistuar. Për cilat prona bëhet fjalë? Me vendim të gjykatës, ashtu si që edhe përmendet ju, është marrë një vendim gjykate që këto prona të konfiskohen. Për menaxhimin e tyre apo konfiskimin, implementimin, në fakt të këtij vendimi, përgjegjës është Agjencia për Sekuestrim dhe Konfiskim të Pasurisë. Ata dje kanë ardhur në villën e Radojçiçit, që është e njohur këtu tek Ujmoni atje. Është konfiskuar njëta, është dhënë në menaxhim të Agjencisë për konfiskim dhe sekuestrim pasurisë, ndërsa sot janë duke u blumbu edhe një apartament në katin e 6 ndërtesës dhe në Mitrovicë Veriut dhe restorant Grej. Kështu që kë konfiskim ende është vazhdimë sipër, ende nuk ka përfunduar kjo, mirë po kjo është duke u implementuar. Dhe ka hasur ndonjë të lashe gjatë këtij operacioni asistimi ndaj agjencisë për administrim pasurisë sekuestruar? Jo, nuk kemi ndonjë problem, këtë në rregullisht kemi në asistimi, kemi njësi tona rregulltar dhe duket në njësi e ndërhyet shpejt është aty, po nuk ka ndonjë problem. Dhe a janë identifikuar në tërsi, zotë Elshani, pra në tonë se është vendim gjykate, pra a dijen ku janë këto pronat e Milan Radojçiçit? Kjo nuk është çështje jonë, më shumë është çështje e hetimit antit, në më thonë një siti antiterror, që është duke i zhvillu këto edhe krimet e rana së bashku me prokurinë speciale. Këto mandej i dërgohen të gjykata për implementim për konfiskim pasurisë. Kjo në këtë rast është aprovu nga gjykata dhe Agjencia për Konfiskim dhe Sekuestrim Pasurisë është duke i marrë këto në mbikëqyrjen e vet. Ne jemi duke asistuar. Kjo është më rëndësi për ne. Zelshani, të falenderoj shumë për kohën që ke gjetë të lidhesh drejt për drejt dhe këto informacionet që dhatë nga Veriu i Kosovës.